Jeni djegur nga djeli, ja çfarë duhet të bëni? Tashmë që sezoni plazhit ndodhet në kulmin e tij, janë të shumë personat që janë djegur nga qëndrimi për një kohë të gjatë në diell. Një nga përbërësit më të mirë për të rregulluar pH-in natyral të lëkurës dhe për të zbehur efektin e djegjes prej diellit është uthulla e mollës. Ky është një produkt i rëndësishëm për të rregulluar acidet natyrale dhe për të hidratuar lëkurën, si dhe për të rigjeneruar qelizat e dëmtuara. Përzieni pak uthull molle me akull të ngrirë dhe aplikojeni këtë përbërës në vendet e djegura. Mund të shtoni edhe 2 luk nga kjo përbërje në dush dhe ta mbani në lëkurë për 20 minuta. Bëjeni këtë trajtim disa herë me radhë derisa djegjet të jenë zhdukur dhe të mos ndjeni më dhimbje.